fjalë për një shkencëtar, ashtu sikur se prezantuam, Elta Bajrami, e cile do na rrëfej shumë nga gjitha shpiket e cilat ka nisur t'i bëj që në mosh të vogël ku ka nisur dhe pasioni i saj. Mirë, por para se kalim tek tematika e parë, fillimisht do ndalemi tek përmbledhja e informacioneve kryesore të mbrëmjes së dieshme. Po, do të ishte shumë e rëndësishme që ta bënim dhe bisedën me elitën dhe direkt do të kemi mundësi që t'informojmë se cilat kanë qenë lajmet e dieshme. Nuk mundemi dot që të kalojmë direkt tek hapësira e lajmeve nëse nuk kemi mundësi me Elta Bajramin, e cila është studente e vitit të parë në Vassar College të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që në mosh të vogël apo ajo ka patur kuriozitet duke filluar me çmontimin e lodrave për të parë mekanizmin se si funksionojnë, ndërsa sot ajo ka arritur deri te krijimi i një nano sateliti. Një sukses i madh duke marrë në konsiderat dhe moshën e re të saj. Por nuk ka nisur këtu. Një nano sateliti që vëzhgonte nga terreni dhe shfaqte impute për matjen e temperaturës, shtypjes atmosferike apo vëzhgonte ndryshimet në terren. Ishte një projekt që mori rreth 3 muaj punë. Sukseset e saj, Elta ka përfaqësuar Kosovën në Microsoft Office Specialist World Championship në kategorinë Word, ku në mesin e 200.000 pjesëmarrësve nga e gjithë bota u rendit e 6-ta. Për pos pjesëmarrjes dhe krijimit të projekteve të ndryshme garuese së bashku me Jorën dhe Etna Zenelin, themeluan klubin Çikat në STEM. Çikat në sistem, besoj duhet jetë. Klubi i cili suporton vajzat në shkencë, teknologji, inxhinieri dhe matematik duke ofruar trajnime falasi dhe lidh vajzat me mundësit për pjesëmarrje në gara me tematikën të STEM-it. Tani, STEM-in do ta sqarojmë, po do të kemi mundësi që t'i themi mirëmëngjes Elta Bajramit. Mirëmëngjes Elta. Mirëmëngjesi për juve. Nuk na dalin dy letrat në fakt të mbushura plot vetëm me zhvillimet e tua dhe me sistemet. Edhe pse duhet thënë që ti e ke nisur shumë thjesht gjithë këtë dashurinë tënde për shkencë me një eksperiment që ke bërë në lëndën e njeriu dhe natyrës, që ke bërë një reaksion, një krijim mes uthullës dhe sodës së bukës. Apo jo? Që këtu ka nisur eksperimenti i parë. Më së pari, mirëmëngjesit dhe njëherë, faleminderit shumë për pjesën. Pasionin për shkencën, me të vërtet lindi nga kjo eksperimenti tjesht i cili kishtë të bënte me acidin acetek apo uthullën dhe sodën bikarbonike, natriumin bikarbonik apo sodën e bukës, ku me kombinim të këto dy elementeve u kriju një reakcion që e bëni një balon të thjesht të flutëraj. Dhe nga kjo reakcion i cili ndodhi në klasën e 5, ja gjurë të më dhërë me njën time se me të vërtit që ka mundemi me kryu me shkencën, që të kemi edhe reakcion e tjera në jetën për rrëtë. Dhe këtu janë ishi pasioni dhe shkrirja i me elementeve me shkencës dhe teknologjisë. Elta, po ke qenë gjithmonë e fokusuar tek shkenca, pra edhe në studimet e tua, deri në klasën e 5, kanë qenë gjithmonë, ke qenë shumë e apasionuar pas matematikës, kimis, fizikës, këtyre shkencave pra të natyrës? Deri në klasën e 5, ne në plan programin tonë shkollor kemi pas lëndën e njeriu dhe natyrës, që ka qenë lëndë përgatitore për para fizikës dhe kimis, lëndë cilat kanë ardhë i kemi pas në klasën e 6, dhe mund të them që kanë qenë lëndë cilat më kanë fletë më shumë se lëndë të shoqërore, nga që edhe nuk kam qenë do shta e mirë me shkrime nga pjesa e lëndëve shoqërore, më ka interesu më shumë të mirë me procese, me shpikje, me ndërtime, ku ka marë lodra si që e cekët edhe në përmbledhje, kam që mundu lodra për me pasë si funksionon mekanizmi pas tyne, dhe shumicën e kohës gjitha lodra që prindrit ja bleshin vllatim, qofshin makina elektrike, qofshin mekanizmat të tjesht, i merja dhe i qmëntoja në njërë që të shreja se si po kryet lëvizja më brenda tyne. Mekanizmi. Në klasën e 7, në fakt, nga dëshire e madhe për shkencën, fillove ta ndërlidhesh atë me teknologjin, apo jo? Ky ishte dhe momenti që vazhdove dhe me programimin, të interesoj dhe aspekti i teknologjisë, që të bëje bashkë shkencën dhe këtë fush tjetër, apo jo?
Shumë e vërtet, në klasën e 7 e kemi pas një projekt në lëndën e teknologjisë ku kam qenë ekspozuar për herë të parë botës së programimit dhe robotikës dhe më ka interesu shumë që të lidhë robotikës bashku me shkencën nga që e kam pas se të dy janë elementi shumë të fuqishme të cilat nëse janë në ndërveprim me njëra tjetrën dhe shkrihen me njëra tjetrën mund të zgjidhin shumë probleme që i kemi e gjithashtu dhe lehtësojnë jetën dhe veprimet jetën të cilën ne e operojmë. Kështu që në klasën e 7 fillova të merrem në kabinetin e teknologjisë me projekte të thjeshta, duke jo duke kriju një robot të lëviz. Po, gjithashtu kjo në aplikacioni ka ndodhë në klasën e 10, ku vazhdova që të programoj dy aplikacione në App Store. Aplikacioni parë ka qenë CWB, apo Connecting the World Beyond Boundaries. Pak e më rigjat, mirë po esenca e këti aplikacioni ka qenë letësimi komunikimit mes ne dhe personave me aftësi të kufizuar të dëgjimet, ku ka përkthy fjallë në gjuhën e shenja, në gjuhë të folur dhe anasjel, tas duke letësu komunikimin në të tyre. Në gjuhën Shqipe, apo jo? Po, në gjuhën Shqipe. Ka munguar gjuhën Shqipe? Ka qenë shumë e vështirë të gjejmë burime për gjuhën Shqipe, nga që në për gjdo gjuhë të botës gjuhë e shenjave është ndryshe, si kur gjdo nuk pa gjuhë universale. Kështu që kemi pas pak vështirë që të gjejmë resurse, mirë po jemi lidhë me shoqatën e të shurdhërve në Kosovë, ku na kanë ndihmu dhe na kanë asistu gjatë procesit dhe krijimit këti aplikacione. Me gjitha të ndalimi pak tek pikërisht tek ky zhvillimi fundit, klubi njëherë qikat në STEM, në thue pak qëfar është STEM-i, që ta sqarojmë. STEM-i është akronim apo shkurtes për shkencë, teknologji, inxhinieri dhe matematikë. Pra ka të bëj me të gjitha shkencat natyrore dhe si shkurtes për të mos e thënë ka gjatë shkencë, teknologji, inxhinieri dhe matematikë, e themi STEM. Shpaku që kisha pasione të përbashkëta me dy shoqet e mia, Etnën dhe Jora Zenelin, të cilat i përshëndes fort, vendosëm që të krijonim një klub i cili bashkon të gjitha vajzat të interesuara në shkencë, teknologji, inxhinieri dhe matematikë, në mënyrë që edhe vajzat e tjera të jenë të ekspozuara ndaj mundësive të cilat ne i kemi pas gjatë rrugëtimit tonë. Vetëm të Kosovës apo dhe të Shqipërisë? Kjo grupi, qika dhe STEM? Ne kemi hapë për të dy vendet dhe për të gjithë shqiptarët dhe vajza shqiptare se ku do që janë anë mban botës. Mirë po shkaku që kemi qenë të tri janë nga Kosova, se line kemi në Kosovë me që ka qenë dhe klub cilën nga ka suportu i të këja me burime, me pajisje teknologjike, kështu që kemi ofru një material dhe kurikull për vajza të cilat kanë qenë të interesume në fushat e STEM. Dhe akuma që kanë STEM është si shërtan si një lidhje për mundësit që janë jo vetëm në Balkan, po edhe në botë për shkencat. Edhe një mysafire aty rrotull në dhomë, që e pam edhe në transmitim live. Kjo është shoqja ime e dhomës, kam pas shumë fat, që ka qenë një shoqë shumë e mirë. E kjo sa po u kthi pas një tushit ashtë, se zakonisht ne si student apo qëndrojmë shumë vonjë të studiu në bibliotekë. Gjithsesi, për te Mikeshës së dhomës, ndalimi pak të kë nano sateliti. Si lindi kjo si inisiativ, cili është funksioni këti nano satelitit? Në të regu diçka më shumë? Nano sateliti është një prej projekteve me të cilën dihem mësë shumë të më krenore, përshkak se ka qenë projekti i parë në të cilën nuk kemi pas model si ku të bazohemi, apo nuk kemi pas
eksperiencë me përpara të krijimit të një nanosateliti. Dhe vetë fjala nanosatelit, kur e kemi dëgju në frikson të shkaku që nuk e dinim se si, doja dalim band të realizojmë. Mirë po, nga pa nga pak me punë grupore, me përkushtim, me marjen dhe me leximin e instruksioneve, arritëm që ta krijojmë dhe lancojmë nanosatelitin e parë në Kosovë. Çfarë është? Po. Nanosateliti është një pajisje që është në përmasa më të vogla se sateliti, zakonisht përmasat cilat ne kemi pas kanë qenë në fund një kutije, pra vetë fjala nanosatelit tregon që është përmasa më e vogël e satelitit, i cili shërben për të kryer funksione të ndryshme, qoftë për marrjen e inputeve për të shfaqur temperaturën, shtypjen atmosferike, mund të ketë vëzhgim në teren. Dhe gjërat të cilat i programon me senzora që gjendën brenda nanosatelitit. Dikur na është dasht 3 muaj që ta realizojmë këtë projekt, ka qenë projekt me sfida të veta, dhe si që thashë dhe më parë duke qenë se ka qenë hira e parë që po krijojmë një projekt me cilën nuk kemi pas bazë, se ku të bazohemi, ka qenë një eksperiencë në vete dhe me të vërtet rezultoi sukses shumë. Ja, të të pyesim pak, tani për të krijuar këtë nanosatelitin, pajisjet për të ndërtuar apo qoftë edhe laboratorin, ku ke qenë, ku e ke krijuar këtë pajisje, në kushtet e shtëpisë apo keni përdorur laboratorin në Shtetet Bashkuara të Amerikës, na trego pak. Për krijimin e këtij nanosateliti kemi pas përkrojen nga Universiteti UBT, cili është universitet në Kosovë, dhe falenderoj shumë profesorin Edmond Hajrizi, cili ka qenë një profesor shumë i ngrohtë, shumë i afrushëm, dhe sa herë kemi pas sfida gjatë krijimit të këtij projekti, na ka dhënë mundësi dhe na ka ofruar ngrohtësi duke na shtyrë më për para që mos me u dorëzu deri sa e lansum nanosatelitin, nga që ideja e kësaj ka ardhë nga gara me madhe ndërkombëtare e robotikës First Global Challenge, ku kam qenë përfaqësuese së bashku me 4 vajza tjera, Vlerën, Melitën, Rionën, të cilat së bashku me to kemi punu si grup dhe arritëm që në një laborator të mekatronikës në UBT me pajisit të cilat na ofruan nga First Global Challenge nga kjo garë në ndërkombëtare e robotikës, arritëm edhe që të realizojmë këtë si projekt. Ndërko, me që po flasim pak për edhe nanosatelitin, me sensorët që ka nanosateliti brënda, deri në cilin pik mund të shkoj në monitorim në teren? Pra, matjen e temperaturës, po thoje pak më përpara, nuk e di, ndoshta ndotjen, po si mundet të futet në funksion nga institucionet e Kosovës, ky nanosatelit, ose nga institucionet e botës? Nga që nanosateliti ka pas përqëllime garuse apo ka qenë në kuadrë të kësaj gare ndërkombëtare First Global Challenge, ne është dorë që ta lansojmë në lartësi të caktuara dhe pastaj prap pas disa ditëve kur e kemi pa funksionin, është dorë që këtë nanosatelit ta marrim dhe ta çmontojmë përsëri, shkaku i rregullave të garës. Mirë po, varësisht se për çfarë qëllimi dhe funksioni dëshiron që ta krijosh nanosatelitin, temi nanosatelit varësisht nga madhësia, varësisht nga... Ja, vendos vetë. Ja, ta përfundoj vetëm të lutem, Greta. Po, po Elta? Mundesh që të gjitha inputet ta programosh me një pajisje cila quhet Arduino. Arduino është prototip për programim, ku vendos inputet si çka dëshiron Arduino të bëj për ty. Pra, këtë programimin e bën ti vetë, Elta, po mund ta bëj kushdo i cili ka akses në këtë nanosatelit, sepse po tregoj edhe më përpara që programimi shërbimet ja përcakton
personi i cili po kujdeset apo e ka krijuar këtë nanosatelit. Është i kollajshëm për të përdorur dhe nga tjerë cilët duan ta vendosin në funksion apo vetëm shkencëtarët, ata që marrin vesh edhe nga robotika mund ta përdorin. Në qovë se kodi do të ishte publik dhe të gjitha ata cilët ka një huri në kodem, atëherë do të mund të kishin akses në fajlin e të cilin e kemi kodu, po përshka që fajlin e të cilin e kemi programu këtë nanosatelit është fajl i mbrojtur apo protected, si e quajmë ne, akses kemi vetëm ne të cilët e kemi kriju, pra ekipi i Kosovës, unë dhe mentor të cilët kemi qenë aty. Je e fokusuar realitat tek pjesa e robotikës, apo ke interes tjetër, duke qenë se ka qenë një periudhë goxha e vështirë edhe përsa i përket sulmeve kibernetike në gjithë zonën e Ballkanit, nuk flasim vetëm për Shqipërinë? Interesimi im sa i përket shkencave kompjuterike, nga që është fush shumë e gjërë, shtrihet në të gjitha pjesët i kam prekur nga pak, mirë po duke po që duke i prek, duke eksploru në të gjitha fushat, e kam po që më së shumë të po më fje pjesa softverike, apo programimi i cili e bën një mekanizm të hynë në funksion, kurse robotika është pjesa hardverike apo lidhja e pajisjeve në mënyrë që pjesa softverike të veprojnë në to. Pra, ti e më shumë të pjesa e programimit? Po, të pjesa e programimit. Nga që kam marë dhe drejtimi në fakultet për programim për shkenca kompjuterike. A ke menduar diçka që mendon që do t'i hynë funksion për të programuar diçka që do t'i hynë funksion Kosovës apo Shqipërisë? Një gjë që ti do kishe dëshirë apo ëndër? Po, dëshirë të madhe kam shumë që të vazhdoj dhe të kontribuoj qoftë për Kosovën dhe për Shqipërinë, nga që Kosovën dhe Shqipërinë dua të dy shtetet nuk mund t'i ndaj. Dhe pasi të përfundoj studimet, këtu të cilat i kam studime 4 vjeqare, të shosë si po shkon rrugëtimi gjatë këtyre studimeve edhe të shosë qëfar po më pranë të ardhmen, e shpresoj që do të kontribuojnë Kosovë e Shqipëri për mi largu mangësi të cilat i kanë në sisteme. Për shembull, në qëfar, po? Në Kosovë, me siguri kemi nevoj shumë që të ndërrojmë edhe të fokusohemi në këtimin e mësimi tradicional në mësim në integrim të pajisjeve dhe teknologji shëre dhe ndoshta tranzicione dhe transformimi i shkollave në institucione të cilat janë më moderne apo këthimi i tyre në në institucionet të cilat janë më interaktive dhe në gjallin interes më shumë që studentat dhe nëzënësit lidhen me teknologjin. Dhe gjithashtu mbrojtja e të dhënave, nga që e shohim që shumica e të dhënave shumë lehtë mund të keq përdoret dhe të bëhet prej e atakimeve të ndryshme nga qoftë sulmet kibernetike apo qoftë nga personat të cilat kanë qëllime dasha keqëse. Dhe ku ka më së miri se sa të dish të punosh me këto lloj sistemi në mënyrë që ti mbrosh dhënat e shtetit tënd. A ka ndonjë projekt që e ke nisur që ka lidhje me këto që sapo the? Që mendon që edhe mund të japësh një kontribut tëndin apo ndonjë ide? Jam duke pritur që në vitin e ardhshëm të marr një lëndë në shkencat e inteligjencës artificiale, të cilat më shumë do të më aftësojnë rreth krijimet të kësaj ideje në mënyrë më konkrete, nga që në momentin kur e shoh që më duhet hale të avancoj një hurit, pres deri sa të gjitha copëzat të bashkohen. Kështu që për ndonjë ide për të ardhmen, a besoj që do më prisni edhe pak e shohim sa si dalë. Absolutisht, e ne të urojmë shumë suksese dhe edhe me dijen që do marrësh në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ta krijosh atë puzzle-in tënd me gjitha ato copëzat bashkë për cilë edhe
Shpikjet e tjera absolutisht në ndim të gjithve atyre të cilët ka nevoj për shkencën, robotikën, programimin e gjitha këto cilat vinë së bashku. Së mos ku bëhet fjalë për vajzat e sukseshme, na bëhet shefi akoma dhe më shumë. Elta, të falenderojmë shumë për këtë bisedë dhe sa më shumë suksese atyre, edhe në shkollë, por edhe në këto projekte të tua. Shumë suksese. Faleminderit shumë dhe juve për ftesën. Paçi ditën e bardhë ju. Gjithashtu.